4 shkurti shënë ditën botërore të kancerit, synimi i kësaj date është sensibilizimi i popullatës për të luftuar këtë sëmundje. Zyra promocionit pranë shëndetit publik në Shkodër i mëshon faktit se kanceri ka disa mite që duhen rrëzuar. Një ndërto është edhe miti se kjo është një sëmundje që ka destinacion vdekjen. Kanceri është një term i përgjithshëm mjekësor, por ka 100 lloje kancerash. Ku ndryshe njihen si tumore malinje ose neoplazma. Çdo vit në këtë datë bëhet Organizata Botërore e Shëndetësisë fton njerëzit në luftën kundër kancerit, duke shpërndarë informacione dhe mënyra se si mund të parandalohet duke u njohur me patologjinë e sëmundjes. Për fat keq është një sëmundje që po merr jetën e miliona njerëzve. Lam pas javën kundra kancerit të qafës së mitrës dhe pikërisht lidhur me këtë sëmundje duke pasur parasysh që më mirë është të parandalojmë se sa të kurojmë. Dhe kjo është ajo që ne më shojmë fort. Në qovë se ne kujdesemi, njihemi me faktoret e riskut, mënyrat se si mund të diagnostikohet ose parandalohet kjo sëmundje, jemi gjithmonë një hap para. Delia apelon drejt popullatës që të kryen kontrollet përkatëse, pasi është më mirë të parandalosh se sa të kurosh. Kanceri në 100 llojet e tij është një sëmundje e cila prek pa dallim gjinor apo stresa të shoqërisë. Në vitet e fundit ka rritje të grave që i drejtohen mamografisë, ekzaminimeve të ndryshme dhe normalisht ka edhe raste të reja. Kanceri është një sëmundje që prek çdo individ të gjithë. Burra, gra, fëmi, të varfër, të pasur. Ndaj, ajo që unë bëj thirrje, e vetë një mënyrë që ne të jemi një hap para kësaj sëmundje, është që të ndjekim ato regullat, të diagnostikohemi, të bëjmë analizat përkatëse dhe të parandalojmë. Kjo është mënyra e vetme. Çdo sëmundje në qoftë se kapet në kohë kurorat. Në ditën botërore kundër kancerit, organizatat e shëndetësisë bëjnë apel për më shumë kontrole, pasi 1.5 milion jetë mund të shpëtohen çdo vit nëse merren masa të rëndësishme për të luftuar kancerin. Rreth 30% e vdekjeve nga kanceri ndodhin për shkak të rreziqeve kryesore të mënyrës së jetesës dhe sjelljes, si mbi pesha, konsumimi i pakët i frutave e perimeve, mungesa aktivitetit fizik, përdorimi i duhanit, përdorimi i tepruar i alkoolit e të tjerë.